Megi Pojani, çfarë ka bërë? Tu kam pas ka një listë. Ka bër buzën, ka bër mozat, ka bër mjekrën ose jawline, ah. Çfarë thamun? Po. Yeah. Edhe pas ka një listë goxha të gjatë. Ka bër edhe botox tani. Ketaj. Më fal. Është një procedurë aty, këtë quhet. Kam një pyetje, Rafael. Çfarë kjo metoda që ka dalë tani që tërhesh këtë këtu? Ajo pra është ketaj. Po, po. Futen ca fije, kam parë një procedurë që futen ca fije dhe të rrejshë... Quen shred. Qyqa. Janë si fije peri, që të përdoren për të qepur personë. Për shambull, ato dissolvent, dhe më thani përthi trupi, por dhe më thani futen të kjo pjesa dhe të tërheqet kjo pjesa syve. Nuk është e rekomandueshme. Këtu nuk e ofron. Se, në Shqipëri po bëhet nuk është e rekomandueshme. Çfarë ndodh? Shkakton shumë probleme anësore. Për Megin nuk kam gjetur asnjë përpara të mandë, dhe më thanë. Për kë? Megin në vitin që kam bërë, ashtë, si, nuk dija, mund të përdoj këtë fjale, bërë, nuk mund të gjeja diçka naturale, komplet.